Pas pothuaj se një muaj nga shpërthimi i zjarrit në spitalin modular të Tetovës, kanë dalë informacionet e para për shkaqet e fatkeqësisë. Zjarrin e ka shkaktuar kontakti i shkurtër elektrik në kablon vazhduese, ku ka qenë i kyçur defibrilatori, një mbushës telefoni dhe një aparat tjetër. Të dhënat dalin nga Prokuroria Themelore Publike, e cila informon se në Prokurorinë e Tetovës është dorëzuar raporti me analizat e kryera të gjurmëve në Spitalin Modular të Tetovës, i cili është përpunuar nga Departamenti për Hetime Kriminalistiko-Teknike pra Ministrisë së Punëve të Brendshme. Nga analiza është konfirmuar se zjarri ka shpërthyer si pasojë një kontakti të shkurt elektrik për shkak të presionit të madh nga defibrilatorët e kyçur, me të cilët është bërë reanimacioni një pacienti në njërën nga dhomat e spitalit. Presioni mbi kablon ka shkaktuar zjarr në prizën elektrike nga kablo vazhdues, në të cilin ka qenë të kyçur defibrilatori, një mbushës telefoni dhe një aparat tjetër. Matej njoftohet se në tërk të situat ka kontribuar edhe prezenca e lartë e oksigenit dhe fakti që në gjithë hapsire në objektit nuk kanë ekzistuar ndarse ndërmjet hapsirave modulare dhe korridorit, të cilët do të pengonin shpërndarjen e zjarrit. Kryeministri Zoran Zaev i pyetur nëse pas këtij raporti do të vendos për të parët e shëndetësisë Filipçen dhe Hasanin, a i tha se ende nuk e ka parë raportin. Go qekaf me kuku nedeli, da go vidam sami o të izveshtaj i dhe vi garantiram, vi vetuam dhe ka vedna shtom ke i osoznam si ti informacije na to što je objaveno, ke ukažem i svojot stav po povod o stavkite na ministrot i na zamenik ministrot za zdravstvo. Kjo ekspertizë është vetëm njëra nga dëshmit e siguruara, prite që në Prokurorin Publike Themelore të arrinë edhe raporte dhe të dhëna për të cilat Prokuroria ka dhënë urdhur, si dhe ekspertizë e kërkuar nga ekspertët e Gjermanisë. Nga Prokuroria thonë se në mënyrë intensive do të veprojnë në Lëndën dhe do të ndërmarin aktivitete për zbardhjen e plotë të rastit, ku jetën e humbën 14 persona, të cilët u dogjën të gjallë.